Lecz do mnie śnile begatisje, posedajm, e kemi për të madhin zoti që ofshin falë. O im të rrët dë njëmë të Allahi, felat të ofsuat të Kurani, të mundojnë i të numjonit mirat që ju kam dhënë, si numjonit do të. Vetëm trupi njëriut përbohet nga 100 miliard qeliza, e cila shdo qeliz është një fabrik që jeton trupi e njëriut dhe e bën njëriut që jetoj ka shvirios. Dhe kur vjen puna, ne harrojmë këtë, ai ti ka dhënë këto falas, ta ka dhënë jetën falas, ta ka dhënë familjen falas, ta ka dhënë oksigjenin ajrin falas, ta ka dhënë çdo gjë falas, ti e harrove, unë përshtet e këtë njëri, unë deshe një shtika i dhe dështoshtë. Mos të devijojmë, se i madhe i Zot nga ka drejtuar, neve dhe nga ka dhënë mësit të dëgjojmë rrugën e pastër,